Vladimir Putin po përpiqet të ndërtojë një perandori ruse që shtrihet nga Vladivostoku në Lisbon. Kështu ka deklaruar Dmitri Medvedev mes frikës së perëndimit se Moska po planifikon një ofensiv të re ushtarake në Ukrainën jugore dhe lindore. Ish presidenti Medvedev, i cili aktualisht mban detyrën e nën kryetarit të Këshillit të Sigurimit të Rusisë, tha në një postim në Telegram se Putini e nisi operacionin në Ish Republikën Sovjetike për të sjellë paqe në Ukrainë, duke akuzuar nazistët vrasësit dhe bashkëpunëtorët për nxitjen e rusofobisë në Ukrainë. Pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik në 91-shin, Medvedev deklaroi se operacioni special ushtarak i Putinit, i nisur për të çmilitarizuar dhe denazifikuar vendin, nuk do të vendoset vetëm në fushat e betejës. Të ndryshosh vendin e përgjakshme dhe plot mite të rreme të një pjese të Ukrainasve të sotëm është qëllimi më i rëndësishëm. Synimi është që për hir të paqes së gjeneratave të ardhshme të vetë Ukrainasve dhe mundsinë për të ndërtuar përfundimisht një Euroazi të hapur nga Lisbona në Vladivostok, tha Medvedev. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.